jemi Bosnjë-Hercegovina. Ne jemi Republika e Shqipërisë dhe ne i kemi të gjitha ato që na duhen për ta shfrytëzuar këtë dritare. Por duhet që shqiptarët të na japin mandatin më të fortë që kemi pasur ndonjëherë qysh prej vitit 2013. Më të fortin. Sepse me mandatin më të fortë shqiptarëve, pastaj e di unë e bashkë me ju se ça bëjmë edhe me Europën, edhe me Amerikën, edhe me NATO-n, edhe me të gjithë. Me dinjitet, edhe me garanci që asgjë s'lëviz. Në momentin kur ne hyjmë në Bashkimin Europian, nuk ka më shanse pastaj që cili do qoftë në pushtet të thotë do shkrij këtë, do shkrij atë, se nuk shkrin dot asgjë. Bashkimi Europian i duhet shqiptarëve përtej interesave financiare që janë shumë të mëdha për një vend si yni.